Bora Zemani dhe Donaldi Veshaj, gjithçka për dasmën e tyre. A jemi gati për dasmën e vitit në showbizin shqiptar? Thashethemet po shtohen dita-ditës dhe të gjitha sinjalet tregojnë se Bora Zemani dhe Donaldi Veshaj janë gati të kurorëzojnë dashurinë e tyre. Pas shumë ulje-ngritjeve, ndarjeve dhe atij ribashkimi ikonik që mbajti mbërthyer gjithë publikun, duket se dyshja ka vendosur t'i thotë po-në e madhe njëri-tjetrit shumë shpejt. Burime pranë çiftit pohojnë se përgatitjet kanë nisur fshehurazi. Ndonëse ende nuk kemi një datë zyrtare apo një konfirmim publik, detajet rreth lëvizjeve të fundit në rrjetet sociale kanë ndezur alarmin se ceremonia do të jetë madhështore, por shumë private, larg syrit të mediave. A do të jetë kjo dasma që do të mbyllë më në fund kapitullin e telenovelës së tyre më të famshme? Na shkruani në komente çfarë mendoni, a e prisnit këtë hap nga Bora dhe Donaldi?